Tashmë ashashi I Lazaratit të trafikohet me fuqi plastike që lidhen anash tragjeteve drejt Italisë. Ky fakt konfirmohet nga burime konfidenciale brenda drejtorisë së policisë së qarkut të Fierit. Pas hetimeve të shumta dhe informacioneve të grumbulluara, blutë e Fierit bëjnë të ditur se masat e marra prej policisë së shtetit për të prerë rrugët këtij trafiku kanë vënë në punë mendje të ndritura, të cilat kanë gjetur rrugë të reja për mbërritjen në destinacion të mallit. Sipas burimeve të informacionit për gazetën shqiptare, mësohet se ngarkesat me ashash që nisën nga Lazarati drejt Vlorës, përshkojnë itinerarin Lazarat, Gjirokastër, Tepelen me Maliaj, Fratar, po çem Vlore më pas lidhen nga jashtë tragjeteve apo anijeve për të udhëtuar drejt Italisë. Gjykata e Tiranës ka miratuar sot ekstradimin e Arbenis Sufajt, I njohur ndryshe si Ben Qimja, drejt Italisë. Arbenis Sufaj akuzohet në Itali për trafik ndërkombëtar droge. Gjykata e Torinos ka vendosur më 22 qershor 2010 arrest me burg për shtetasin shqiptar Arbenis Sufaj. Ky shtetas është arrestuar nga policia shqiptare më 10 mars 2014 në hyrje të qytetit të Fierit. Seanca e sot me plenare pritet të ketë mjaft diskutime e debate mes mazhorancës dhe opozitës. Në rend të ditës janë për të diskutuar dhe miratuar projektligje të rëndësishme, si projektligji për disa ndryshime në ligjin për kthimin dhe kompensimin e pronës, projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për arsimin e lartë në Republikën e Shqipërisë dhe për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin e ndërtimeve pa leje, si dhe projektligji për kontrollin e lartë të shtetit. Pak para seancës plenare ishte përndjekurit politiki rikthehen protestës para parlamentit. Sipas informacioneve më të fundit, policia nuk I ka lejuar ata të qëndrojnë afër ambienteve të parlamentit dhe ka vendosur një kordon policor. Ishte përndjekurit kërkojnë të miratohet dëmshpërblimi për vitet që kanë kaluar në burg, ndërsa kanë paralajmëruar grevë 24 orëshe. Kryetari I Partisë Demokratike, njëherësh kreu I Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, akuzon qeverinë për mosmbajtje të premtimeve të fushatës për legalizim e falas. Në një takim me banorët të zonave informale të Tiranës, Basha theksoi se në projektligjin e paraqitur në kuvend nga qeveria nuk ka asnjë fjali për legalizim falas, madje siç tha ai, qytetarët duhet të paguajnë 13 herë më shtrenjtë se më parë për të marrë tapite shtëpive. Ministria e Financave ka shpallur listën e subjekteve për detyrime për rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar që I takojnë periudhës deri më 31 dhjetor 2013. Deri më tani, kur është mbyllur java e dytë e muajit prill, Ministria e Financave ka zhbllokuar rreth 160 milion dollar detyrime të prapambetura në sektorët e investimeve publike, rimbursimit të TVSH-s dhe atij energjetik. Pas shpërbërjes së kuvendit që ndodhi të mërkurën në Kosovë dhe paralajmërimi për mbajtjen e zgjedhjeve në qershor, pritet të ndryshojë edhe testi për maturën për rreth 43 mijë maturant. Mbajtja e zgjedhjeve parlamentare në qershor të këtij viti ja ka prishur planin Komisionit Shtetëror të Maturës, ku ishte vendosur që provimet të mbaheshin më 7 dhe 21 qershor. Në Ministrinë e Arsimit thuhet se janë në pritje të vendimit të presidentes Atifete Jajaga për shpalljen e datës së zgjedhjeve. Shtetet e Bashkuara kanë thënë se kanë mbyllur përkohësisht ambasadën e tyre në Jemen për publikun për shkak të sulmeve të fundit kundër interesave perëndimor në këtë vend. Zëdhënësia e Departamentit Amerikan të Shtetit ka thënë se sulmet dhe disa informacione kanë dhënë zyrtarëve amerikan shqetësime të mjaftueshme për të marrë këtë hap parandalues.